kanë marrë masa që janë 3-4 ambiente, por si reparti dedikun Covidit deri në 93-ën. Hapsinat janë të nevojshme, janë marrë masa të gjitha, krevate janë të instalume dhe prizat e oksigenit, ose janë marrë masat për mjekimet, për mjekimentet e tyne, dhe stafi është stafi infektiv, stafi pneumologjis, stafi reanimacionit, mjek reanimator, po kështu edhe staf tjetër të smundjeve të mrenshme, cilët janë trajnuar si infermier, si mjek, janë trajnuar në Tiranë për me përballu situatën Covid. Ndoshta janë përkohën dy ngjarje, dy momente që janë shumë të rëndësishme për aktivitetin e spitalit Shkodër, për stafin mjekësor, po edhe për popullatën e qytetit Shkodër. Madje spitali rajonal është i konvertuar në repart të dedikuar për Covidin. Dhe sot fillon edhe vaksinimi. Kjo është për mua është një gjarë me të vërtetë e shënume, hap një kapitull të ri në luftën kundër Covidit. Sepse në këtë moment fillon edhe imunizimi dhe fillon edhe i farë rezistencët aktive. Njerëzit imunizohen dhe paranelohen që të mos preken nga Covidi.